بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله فلندريمي تاكون الله سبحانه وتعالى صلوات ده سلام تون يا درغيم داشور تون محمد صلى الله عليه وسلم فاميليس تي شوق بتي ده جيث اتيرة چه پاسين روغن تي درين ديتن اجيكيمين ولزر ندروار Me lejen Allahu subhanahu wa ta'ala vazhdojmë së bashku me fjalët e Allahut, me ajetet e Kur'anit, me thirrjet ku Allahu azza wa jall na thret gjithve. Allahu të thret. Allahu azza wa jall të thret ty, më thret mua dhe e thret çdo besimtar që të ketë kujdes, ti kushton vëmendje dhe rëndësi fjalëve të Allahut azza wa jall. Në një prej ajeteve të surës Yunus, Allahu Azza wa Jall në ajetin 108 i drejtohet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që pejgamberi Allahu t'ju ban thirrje të gjithëve dhe thot Allahu Azza wa Jall Kul ya ayyuhan nas thuaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam o ti pejgamberi Allahut thuaj Ja ejuhen nës O ju njerëz A në disa rast Allahu Azza wa Jall thret Ja ejuhen ledhine amenu O ju të cilët keni besuar Në disa rast Ja ejuhen nës O ju njerëz Dhe kjo thirje I përfshin gjith njerëz Ata të cilët kanë besuar Dhe ata të cilët nuk kanë besuar Allahu Azza wa Jall thot قُلْ يَا أَيُّهَا النَّاسُ قَدْ جَاءَكُمُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكُمْ فَمَنْ اِهْتَدَى فَإِنَّمَا يَهْتَدِي لِنَفْسِهِ وَمَنْ ضَلَّ فَإِنَّمَا يَضِلُّ عَلَيْهَا وَمَا أَنَا عَلَيْكُمْ بِوَكِيلٍ الله عز وجل إثبت بيغامبيري صلى الله عليه وسلم ثير نيرز Thua ju atyre Ja e juhën nas O ju njerëz Kad gja e kumul haku mir rabbikum Ju ka ardhë juve e vërteta Pre Allahut Azza wa Jall Thirit gjith Idhujtarët Pabesimtarët Krishterët Jehutët Qfar do që të besimit kena ata Thirit gjith njerëz Dhe thuaj Kad gja e kumul haku Mir Rabbikum, ju ka ardhë më e vërteta prej Allahut Azza wa Jall. Allahu në gjdo kohë, në gjdo gjendje, në gjdo vend, Allahu Azza wa Jall ka dërgu njerëz zgjedhur pejgamber që t'i shpëtojnë njerë, t'i udhëzojnë nga rruga e pastër, rruga Allahut e vërtet dhe t'i largojnë nga rruga e humbur, e pa vërtet, wa in min ummetin illa khala fiha nadhir, thot Allahu Azza wa Jall, nuk ka as një ummet, as një popull, përvec se ne i kemi dërguar, dikan që tu atërheq vrejtjen. Dhe në kohën e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, prej kohës Isait alaihi salam, kaloi një kohë gjatë dhe kishte musliman her pas here, kishte njerë që kishin dëgju për fejnë Allahut, që e pasonin fejnë Ibrahimit alaihi salam, nuk i banin shirk Allahut, kaloi një kohë derisa mbetën pak njerëz që e besonin Allahun si duhet, që nuk i banin shok Allahut, që vazhdonin rrugën e pejgamberve të Allahut. Pas 600 viteve Allahu Azza wa Jall e dërgoj pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që t'i nxjerr njerëz nga errësira, nga humbja, nga dalaleti, në të cilin ishin ai popull, po edhe popull tjerë, a jetonin njerëz në një humbje të qartë, i adhuronin idhujt, e adhuronin gurin, e adhuronin drurin, e adhuronin zotin të cilin e banin prej hurmave. E adhuronin Zotin që e banin prej ushqimeve, para me ndohet deri në atë shkallë, logjika e njeriu të humbur. Logjika është e pastër kur vazhdon bashk me argumentin e pastër, mirë po kur logjika i akthen shpinën argumentit, e banin Zotin prej hurmave. E pastaj, kur s'kishin qka me hangër, e hanin Zotin e tyre.
Megjithatë e llogarisnin Zot. Subhanallah. Dhe raste të caktuara ndryshme që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i pyeste pastaj më vonë për adhurimet e tyre të kota, të cilët thonin ne i kemi Zot ratan në tokë. Mirë, po e kemi një Zot në qiell. Ju kur keni ndonjë vështirësi, ndonjë problem, ndonjë sprovë, prej cilit kërkoni, kërkojmë prej ati i cili është në qiell. Po kur jeni mirë në rahati, prej kujt, kërkojmë prej këtyre që janë në tokë dhe dalaleti i tyre i vazhdueshëm. E pastaj, kur ti bëhet shirk Allahut, ma nuk flitet për alkoholin, nuk flitet ma për zinan, nuk flitet për mbytjen e vajzave për zgjalli. Gjitha këta janë shumë atleta, se sa mi i bëhë shok Allahut. Pas gjithë kësaj, Allah u dërgoj pejgamber, Allah u dërgoj liber, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, t'ju thot atyre me thirjen që vjen prej Allahut, ka dëgjaekumul haqqu mir rabbikum, ju erdh mo e vërteta prej Allahut azza wa jall, fa man ihtada fa innama yahtadi li nafsi. E ke kuptu të vërtetën, t'ka ardh mo realiteti, i ke pa argumentet e qarta, kush udhëzohet udhëzohet për vetveten. Dhe kjo nuk vlen vetëm për natë kohë, kjo vlen për çdo kohë, secili prej nesh sot. Kush udhëzohet? Udhëzohet për vetveten. Ti nëse falesh, ti falesh për veten tënde. Ti si ban dobi dikujt tjetër? Kush agjeron sot? Agjeron për veten e vet. Kush ban punë mira për veti? Fa men ihtada fa inma yahtadi li nafsi. Për veten e tij ai udhëzohet. Wa man dalla fa inma yadhillu alayha. Po kush devion? Për sëri e ka për veti. A i cili e devion rrugën, a i devimin e ti do të paguan me veten e ti. Wala të ziru a ziratun wizra ukhra. Askush nuk do të merë në heret barën dhe gjunahun e dikuj tjetër. Ka njerë që ndunja sot të marin gjunahun dhe të banë ti. Mos e ki gajle. A? Une e marë, anë qafën time. A dhe këta e në fjalë me cilat mashtrohen njerëz, a mos e ki gajle ti, wala taziru waziratun wizra ukhra. As kush smundet me marr në ahiret barën e dikujt tjetër. Kush është udhëzu për veti. Kush ka deviju, e ka deviju vetveten. Wama ana aleikum biwakil. Ndërsa un, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, ndërsa un nuk jam për gjegjës për gjithë atë që ju e veproni. Allahu azza wa jall me këtë ajet do na tregon që ti sot i cili mundohesh, ti sot i cili lodhesh, ti sot i cili uritesh, ti sot i cili sakrifikon për hir të Allahut, di e mirë se krejt këtë mund që e bën është për veten tënde. Allahut azza wa jall nuk i bën dobi asgjë ibadeti jon. Po të njëjtën kohë nëm ku me ditë sa gjunami i ban dhe Allahut, Allahut nuk i ban dam gjunau jonë. Ashtu si shta pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dijeni mirë se më u të bu gjithë njerëzimi dhe më u ba me zemrën më të mirë të njeriu që është në dunja. A një musliman i mirë që sot ekziston, më i mirë në dunja, krejt njerëzimi më u bo si aj, me zemrën më të mirë. Allahut azza wa jall, kjo nuk i shton asgjë në sundimin e ti. Po të njëjtën kohë dijeni mirë se mu të bu gjithë njerëzimi dhe mu bo me zemrën e njeriut më të keq në dunja, krejt njerëzimi mu prish, mi i bo shirk e kufër e gjuna Allahut, Allahut nuk ja pakson sundimin asgjë. Allahut azza wa jall nuk ka nevojë për ibadetet tona. Ne jemi ata që jemi nevojtar. Ne kemi nevoj t'i bëjmë ibadet Allahut azza wa jall. Wa ma ana aleikum bi wakil. Ndërsa unë nuk e mbaj përgjegjësinë për atë që ju e veproni. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është pejgamberi Allahut. Cila është përgjegjësia? Ja eyyuhar rasul, ballig ma unzila ileyka min rabbik. Përcjell ti atë që Allahu ta zbret ty. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kishte përgjegjësin e përcjelljes. Tregoja u njerëzve. Kush e pranon, kush jo? Allahu azza wa jall i tha:
إنك لا تهدي من أحببت تسمون دش موذزو أتشدونتي ولكن الله يهدي من يشاء الله ووذزون أتش الله دون پیغمبر صلى الله عليه وسلم أموندو مميجن ججاين تي أبو طالبين أموندو جدو كون جدو مومنت واش ديميش داري سادن مومنتي نفديك يسكرو شترين شترات ثا أمي جايم ثوي لا إله إلا الله پیغمبر صلى الله عليه وسلم نكون دالس نهار Prej kur? Prej momenti që Allah ja zbriti ajetin pas ikra bismi rabbik, ajeti i par, ajetin tjetër me rad, Allah ja zbriti dhe tha, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u friksua në shpellë, shkoj dhe u mbulua. Allah azza wa jall i tha, ja ejuha el mudathir, kum fa andhir. Allah i tha, o ti mbuluar, ka zbrit shpallja, ikra në regull. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u friksua u mbulua, Allahu urdhroi, o ti mbuluar, kum fa andhir. Ngritu edhe tërheqja u njerëzve vërejtjen. Kan thonë djetarët, prej këti momenti që Allahu i tha kum, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ngritu edhe thiri njerëz në islam, nuk u ul pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në aspektin e thirrjes davetit, jo në aspektin e dunjas, nuk u ul pejgamberi sallallahu alaihi wasallam deri momentin që ja dorëzoi shpirtin Allahu. Ngritu edhe thirri, i thirri pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e thirri Ebu Talibin pandal, ndërsa Allahu azza wa jall i tha innaka la tahdi man ahbab. Ti smundesh me udhëzu atë që don ti. Po kush e udhëzon? ولكن الله يهدي من يشاء أشتاي الله إتيلي أوذزون كان دشيرون پیغمبري صلى الله عليه وسلم دوت تثرت نيرز وتم پیغمبري صلى الله عليه وسلم وتم ديتارت وتم هجالارت سي تيلي پرينش اكا پرجيسي چه تثرت نيرن روغن الله تي اكويتون فريغن ده الله Ti ja kujton Allahun dhe ditën e gjykimit. Ti ja thot një fjalë me cilën shpreson që ka dobi. Thirreti. Nëse e pranon, men ihteda fa inma yahtadi li nafsi. Kush e pranon udhëzohet, udhëzimin e ka për veti, elhamdulillah. Po kush devion, fa inma yadhillu alayha. Kush devion, devion për veti, mjerim për te. Ndërsa se cili e ka përgjësin që të mundohë dhe të thret tjerët, ndërsa suksesi, udhëzimi është në dorën e Allahut Azza wa Jall, andaj në këtë ajet, Allahu Azza wa Jall i drejtojt pejgamberi sallallahu alaihi sallam, të njëjtën kohë pastaj në drejtojt gjithve që të mundohemi, të thrasim tjerët, të mundohemi, të përmirësojmë veten edhe tjerët, ndërsa fundi është në dorën e Allahut, ai i cili udhëzohet, Dobija ti është pari për veten e ti, ai i cili devion, dëmi më i madh është mbi veten e ti. Ne lutim Allahun Azza wa Jall, Allahu gjithvet na udhëzon, Allahu gjithvet na bën prej atyre që pasojmë udhëzimin dhe mos jemi prej atyre që mashtrohemi me devijimin. Lutim Allahun Azza wa Jall, fjalët që i dëgjojmë edhe ti praktikojmë. Amin. Pas kësaj, me lejnë Allahut Azza wa Jall, kalojmë në dy pyetjet. E radhës për sonte dy pyetjet e radhës për cilët kemi dy libra dobishëm dhe libra të mirë për cilët është kujdes një vla Joni dhe i ka sjell dhurat për gjithë dhe se cili i cili mundohet dhe shpenzon rrugën Allahut Allahu është përbleft me të mirat e ti me lejnë Allahut Azogel kalim në pyetjen e par pyetje e par thot sa loje janë andrat të cilat i ka përmendur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregoi, na shoj mandra, na shoj mandra shumë, se flejmë shumë. Megjithatë, andrat që i shohim janë disa lloje dhe nuk janë një lloj. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i përmendi ato në një hadith. Sa lloje janë ato dhe cilat janë? Kush na thot? Dikush tjetër? Dikush tjetër? Dikush i cili nuk ka folur? Kush na thot? Hajde inshallah. Në tri lloje. Po, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë ëndrat janë tri lloje. 1. Nga ana e shejtanit. Nga ana e shejtanit çfarë janë? Mirat këqija. A? Këqija, të cilat vijnë prej shejtanit. 2. Të ndikën, do të thonë çka? Çka preokupon ditën
ishe në ndër, 2, 3 cilat? Andrat e mira. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon, andrat që ne i shohim janë andrat mira që vijnë prej Allahut. Janë andrat këqija që vijnë prej shejtanit dhe janë andra me cilat ne kemi gajle ditën, preokupohemi ditën dhe pastaj i shohim në ndër natën dhe ndoshta më shumë i shohim të andra secili atë gajlen e vet. Atë shqit blerjen, atë biznesin, atë dëshitet malli, a nuk shqitet malli, a i cili në studime, a i kaloj provimin, a se kaloj provimin, a ka me madhon, a s'ka me madhon, e kështu me radhë, se cili shë andra, ndërsa andra e mire, cili është prej Allahut, t'jep gzim dhe t'jep freskim, dhe ka raste që edhe ditën, jenë disponim, shka ku një andret mirë, dhe e kundërta, ndoshta të prishet disponimi, ndoshta mërzitesh, shka ku që e ke po një andret keqe, e cili është prej shejtanit, pra, përgjigje e parë e pyetjes parë është e sakt, ndërsa libri për këtë pyetje është durat, libri Fjalët Elegante, e cila i takon vllaut inshallah. Amin edhe juve. Pyetja e dytë, e cila gjithashtu ka të bëjë me ëndrat, sonte kemi pyetjet e ëndrave, pyetja e dytë në argumente ka ardhur që ai i cili sheh ndonjë ëndër të keqe duhet të vepron diçka të caktuar. Katër gjëra që duhet t'i vepron ai i cili sheh ëndër të keqe. Ai i cili sheh ëndër të keqe duhet vepron disa gjëra të caktuara. Është mirë që t'i vepron. Çka duhet të vepron ai i cili sheh ëndër të keqe? Katër gjëra. Katër. Me thon parën e dytën me ndërprej, jo. Libri nuk e ndajmë sonte. Dhe libri është libër i mirë, rigjallërimi Islam. Rigjallërimi Islam është libër i dobishëm. Kush na thot? Një, ama ja, me një s'mjafton. Katër. A ti a ki? A ki, a dhe bëjni kombinim? Hajri shala. Me pështi tre në majt. Pa, me pështi ka anë e majt. Pra a i cili shandër të keqe, ka anë e majt, pështin tri herë. Jo pështin në atë aspektin në realitet, po me majet gjuhës, kjo është prej sunetit. Një, dy. Kërkëm mbrojtjet e Allah, subhanahu wa ta'ala. Themi qka? Themi, e'udhu billahi minë shëjtani rrëgjim. Dy, tre. E treta që mos mja tregu askut? Mos tja tregojmë andrën e keqe dikuj tjetër. Tre, e katërt. Mi falë dire katërt. A ka tjetër? Me ndru anën. Me ndru anën nëse t'jep kjo ndë një flet. Inshallah. Hajr inshallah. Ai i cili sheh ëndër të keqe. Ai i cili sheh ëndër të keqe. Çka duhet bën? A ka raste që njerëz bëjnë pyetje, kanë pa ëndër të keqe, janë friksuje? Në rregull. Ndodha e secilit i ndodh. Çka duhet bën? Del gjumi, friksohesh, ke pa një ëndër të keqe, thuj e'udhu billahi minash shaitanir rajim. Një. Dy. Nga ana e majt pështin me majet gjuhës tri herë. Tre, kthehesh nga ana tjetër. Nëse ke qenë duke flenë nga ana e djathtë, kthehesh nga ana e majtë. Nëse ke qenë duke flenë nga ana e majtë, kthehesh nga ana e djathtë. Tre, katër, mos ia trego këtë ëndër askujt. A nëse sheh ëndër të keqe, mos ia trego. A kështu na ka mësuar pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, ëndrën e keqe mos ia trego dikujt tjetër. Pes, ka mundësi mu zgju me marë abdes dhe mi falë dy rekat, pra përgjigja është e sakt dhe libri i takon dhurat këti vllaut, inshallah. Hajr inshallah, inshallah mjaftem me kaq për sonte, nësë Allah në takon ligjeratën arshme, vazhdojmë inshallah, walhamdulillahi rabbil alemin.